Un personalisht do të kisha një kërkesë si antare e Këshillit Bashkiak, edhe ja kam thënë dhe personalisht e kam thënë dhe herë tjera publikisht. Do të kisha një kërkesë për Belind Kliçin kur të jetë kryetari i Bashkisë Tiranës, që të fillojmë me shtresat më vulnerabël. Nëse do të arrihet që të bëhet më një herë i gjithë i falas, patjetër. Por nëse kjo kërkon një fash zbatimi, atëherë fillohet me shtresat më vulnerabël. Flas këtu për moshat e treta, flas këtu për studentët, të cilët me këto të ardhura. Kështu që në këtë drejtim, pse të mos incentivohet? Pra, oke, jam dakord, po Ben, dorë, ndjesë... Po tjetër. Oke, se kemi dhe rëgjusin që duhet të marrë për mëndje. Për të vazhduar, shumë e tjetër. Si do tërheqni votat e atyre që nuk përdojnë transportin publik, pra? Përveç ajrit, që thithin të tërë, nuk besoj se do gjejmë një gjë tjetër e cila mund të lidhi të 100% të gjithë 1 milion banorë të Tiranës. Kështu që çdo programi, çdo partije politike, të atyre që e kanë, sa ata i se kanë, shesh rasti e jenë dhe lisë, nuk e qëfar të bëjë, nuk e qëfar diskutosh, çdo program nuk është që i përket, ose në mënyrë të drejt për drejt, të 1 milion banorëve. Gjithsesi, thënë kjo, a i që neve kemi konstatuar, dhe që është problematik sot reale, është e para një dhe numër një që është kosto e lartë e jetesës qytetarëve të Tiranës, bashkisë madhe. Implementimi i autobuzit falas pa bilet, dhe përsëris pa bilet, sepse nuk është falas në subvencionohet nga buxheti i bashkisë. Është diçka që nga ana financiare, një familje që e përdor autobuzit, sot e në 200.000 qytetarë Tiranës që e përdorin, nëse parashikohet që të shkojë 250 dhe 300.000, pse jo edhe më tepër, në rast se neve do të jemi të aftë të implementojmë sa më mirë këtë projekt të ri, shumë të rëndësishëm për qytetin e Tiranës dhe për rrethinat e saj. Ju asiguroj që do të kursejnë pak të një çifti cili blen vetëm një bilet, pra ka vetëm një autobus, vetëm një linjë për të marrë. Jo ata që kanë 2 që kanë 3, ata kanë kosur shumë edhe është edhe shumë të lartë, është afërsisht 50-55.000 lekë në muaj. E cila do të vjetra, e cila në rangu vjetor, shkoj dhe 600-650.000 lekë, e cila është sot një rogë në Tiranë mesatare. Pra ne për japim mundësin qytetarëve Tiranës, ti themi, juve që keni vetëm një linjë që përdorni të Tiranës së re, apo të Kino Studios, apo të kombinatit, për të shkuar në vëndin tuaj të punës, do të keni një rogë shtesë në vitë në gjebin tuaj. Pse, sepse sot paguhet aji shërbim.